pas një seri investime në spitalin e Elbasanit, investimi më i ri, tash më i përfunduar, është spitali pediatrik, një angazhim i përmbushur tashmë, që i siguron shërbime cilësore më shumë se 20.000 fëmijëve që marrin shërbim çdo vit në këtë spital. Se si kanë qenë kushtet e spitalit pediatrik, atë e din fare mirë gjithë mjekët, infermierët e këtij spitali, por për të thënë vërtetën tashmë korpusi i spitalit të Elbasanit është një korpus i mirë investuar, për nga pikpamja e infrastrukturës spitalore, por edhe për nga pikpamja e teknologjisë dhe imazherisë dhe laboratorit që tashmë janë përfshirë në gjithë programin e zhvillimit spitalor. Spitali pediatrik është një spital me 75 shtrete. Një dita. Ekipi turk që ka ardhur tashmë për të bërë një vlerësim të gjashtë spitaleve tona, dhe më pas edhe menaxherët tanë spitalorë do të shkojnë në Turqi për të bërë një trajnim dhe për të patur edhe bashkë menaxhimin së bashku me me Turqit, ato që ne kemi bërë spitalin memorial, do ta bëjmë në spitalet e tjera, dhe ky është hapi i parë që është bërë për vlerësim. Vini. Kemi krijuar mundësinë të zonave si pas kodeve, triashit e parë, kjo është kodi dhe i kuqin e rrisimi më pas. Në Kreshja besoj që dashuri keni gjithë standardet dhe është parë shërë nësishme është i përvet që mobilimit spitalor, gjithë aparaturat mjekësore janë të reja. Pra duke filluar monitorët, aspiratorët, inhalatorët të tërë, pra primare në punë pediatrike. Punë mbarë. Ndërko, është një spital që ka 60 linjë oksigjeni. Pra, të gjithët edhe gjithë atyre emergjencat e shëndetësore që mund të ndodhin në të ardhmen. Doktor, përshëndetje. Si jeni? Shtë kodi i kuq, praktikisht ka gjitha aparaturat duke filluar nga EKG-ja, defibrilatori, mbut, pra çdo protokoll i kodit kuq mund të zbatohet fare mirë në këtë pikë. Doktor, kimi është me pediatri që ndanë të shtë në amë. Sa vite e jeni këtu? 20. Po tani më fund ku është dhe janë optimale, mas 20 djetës. Këto djeshit është për rastet në moteleka, infermeria. Shfarë dhe karakterizon në tjetër të spital si edhe një model të ri që ne kemë përduar të përshim në spitalet pediatrike, janë shërbimet mirësore për të rinë. Pra këtë fizë hapsirat e përbashkë të janë rehabilituar. Ishte një skandal. Rezumuam të projekti ke dini ma dësili dops në kushtet e parametra, se që nga vitin 90, ishte vëmë borë. Universitetit, do të është të mërë një mizatë për të duar dhe të përsërgjatëm.
pjesën e shkëmbimeve të studentëve edhe të specializantëve. Pasi ka shumë me kushtet që janë arritur, nuk ka asgjë që mundet që ketë problematikë, të të njësoj si në që sëmë të. Në fakt, me spitalet pediatrike të trekon që durës e bësan Tiranë, ta shumë kemi përfunduar investimet, edhe pse që sotoja, pra pediatrien që sotoja për gajtë pas në të nga të është shërbimet mishësore për fëmijët, shërbimi i psikologus, të janë shërbime të reja që kemi përshqyën spital shumë të nevojshëm ka për fëmijët që kanë për juda gjata që ndrimit. Tipo vitesh, në të rrasë nuk mund edhe nësime, të? Sa të bëndë një nësime. Nëmbar. Dhe shërbimi e psikoterapis. Në të gjithë, në të gjithë, në të gjithë.
Thank you.